Mirëmëngjes gjithëve, dhe mirë se vini në kanalin tim të YouTube-s. Kam kriju disa video, për shkoqe që vërtet jam i zonë me disa projekte tjera. S'kam posën kohë të mund të kriju video të reja, por tani që kam pak kohë, shpresoj rosin që sot pak të kriju disa video dhe të uploadoj në YouTube channel. Okay, kam një pyetje në Facebook. Tani vetëm do e zvogloj këtë. Pyetja është si ta largojm iCloud nga iPhone, edhe domethën po krijoj këtë video. Ktu janë ato opsionet të gjitha, unë tani nuk do e lexoj. Do e postoj një video link poshtë të një video që ka shpjeguar domethën hap mbas hopi. E shihni ju atë video edhe shfrytëzoni rastin domethën përmes asaj video që ta largoni kët. iCloud domethën nga iPhone. Por, do i postoj po ashtu edhe këtë tekstin, hapën pas hapën gjuhën Shqipe, që ju të shkonit të selektoni këtu, edhe dhe më thonë do të kryu një procesin me sukses. Pra nuk po marrë ku shumë modhe, që ta të kryoj një video jarë zekë një shumë gjotë, por opcionit janë këtu, se cilin, vetëm ndishin dhe më thonë këtu opcioni, edhe do të kryu një me sukses, edhe pas taj mund të registroni nëse dëshroni një apo mund të kyqeni me një account 3 apo dhe mund të registroni një account 3 drejt për drejt në iPhone-in tuaj. Besoj që kaq për këtë video, është pak e shkurt, por mendova që të krijoj video të tjera të shpjegoj më gjërsisht, ndërsa po ashtu siç ju thash, video linkun e videos ku mundi më shiquë videon hap mbas hopi si ka vepruar personi e do ta keni poshtë kësaj video, po ashtu do ta keni edhe këtë tekst në gjuhën shqipe që ju mbos këtyn e uzimeve mundin e drejt për drejt që të bëni të me thonë disable cut edhe ta largoni iCloud drejt për drejt nga iPhone. Faleminderit shumë edhe ndëgjohemi në video të radhës.